راتب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان هي جنة طابت وطاب نعيمها فنعيمها باق وليس بفان وبناؤها الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اهدني وسددني. فالندريني ذلك تقول الله سبحانه وتعالى وصفات يا مشيرة كثيرة الأبريمة نبي محمد صلى الله عليه وسلم familjen e tij, shokët e tij dhe mbi gjithë ata që mundohen të ecin në rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra të nderuar, megjithëse u bë vonë sot, po domethënë inshallah ne do të vazhdojmë me ligjëratën tonë dhe kur të lodhemi atëherë ndërprejmë inshallah. Sot me lejen e Allahut subhanahu wa taala do të flasim për hakun e muslimanit ndaj muslimanit, ose shqip me thonë të drejtën e muslimanit. Cilat janë të drejtat e muslimanit? Këtë inshallah këtë temë do ta shpjegojmë nëpërmjet një hadithi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin e ka shënuar Muslimi në sahihun e tij. Dhe këtë hadith e përcjell Abu Huraira radhiyallahu anhu, i cili thotë: "Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haqqul muslimi 'ala al-muslimi sittun." قيل ما هن يا رسول الله؟ قال إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, muslimani për muslimanin i ka 6 borxhe. I thanë, cilat janë ato, o i dërguari i Allahut? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kur të takosh muslimanin, e ki për borxh me i dhon selam. Kur të kërkojë muslimani këshill, e ki për borxh me i dhon këshill. Kur muslimani të shtin dhe thot elhamdulillah, e ki për borxh me i thon yerhamukallah. Kur muslimani sëmuret, e ki për borxh me e vizitu, dhe kur muslimani vdes, e ki për borxh me e përcjell. Kjo hadith ka shumë mësime, ne do t'i bim domethënë vetëm ato mësimet kryesore dhe inshallah pak fjalë rreth atyre. Qëllimi i parë i këtij hadithi dhe shumë hadithe sikur ky janë padyshim forcimi i ndërtesës së Islamit. Ajo ndërtesë është ndërtuar me shumë tulla. E ato tulla në këtë rast jemi ne muslimanët. Secila tull e ka vendin e vet në atë ndërtesë të madhe, dhe secila tull me afër njëra tjetrës, kur renditet, kur ngjitet, nuk bën tjetër veçse e forcon këtë ndërtesë të dinit islam. Prandaj besimtari për besimtarin, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është sigurisht shembulli i ndërtesave, sigurisht shembulli i ndërtesës që e forcon njëra tjetrën. Pra çdo tull që është në atë ndërtesë, me lën vet ato tulla, nuk kanë kur farpeshën. Mirë po, sa fillon e vendohet tulla mbi tull, ajo e merr peshën e vet edhe forcën e saj, kështu që domethënë në atë mënyrë bëhet e fortë dhe bëhet e paprekshme prej errërave të ndryshme, prej sulmeve të ndryshme e kështu me radhë. Kjo hadith pra e ka këtë porosi kryesore. Qysh ne muslimanët me qenë sa më të afërt me njëri tjetrin, si me qenë bashkëpunëtor të njëri tjetrit në punë të hajrit, si me këshillu njëri tjetrin, si me ndalu njëri tjetrin prej punëve të këqija, dhe si me shtu dashurinë ndërmjet veti, si me shtu punët e mira ndërmjet veti, dhe kur të arrim këto nivele të vllazërisë islame, atëherë me lejen e Allahut subhanahu wa taala kemi më pas shumë lehtë me i kry punët tona. Dojmë me ia mundsue muslimanëve tonë një të mirë, me njerë ja mundsojmë, sepse jemi bashkë.
nuk e kemi atë problem. Dojmë me ndërtu xhami, dojmë me çel xhami, me një herë ndërtojmë, me një herë çelim, sepse i kemi të i kalu problemet ndërmjet veti. Ndërsa kur problemet ndërmjet vete ekzistojnë, ende nuk e kuptojmë njëri tjetrin, ende nuk ja japim hakin vllajt ton, ashtu si na ka caktuar Allahu subhanahu wa taala, atëherë për neve nuk mundesh me prit me sos doni punë tjetër. Kurse ti nuk i ke sos ato gjërat elementare. Sosi banu vlla i vllajt musliman, veç se i bën sejdë Allahu subhanahu wa taala. Është i bardh, është i zi, është shqiptar, është arab, është domethënë amerikan, është serb, çka do le të jetë. Ai ka thonë Allahut, "Ky është Zoti im. Unë i bin në sejdë vetëm Allahut." A ka thonë se unë për Allah jetoj, për Allah vdes, për Allah prej kurban. Ai është vllai jot. Edhe ti i ki çto borxhe ndaj tij. Kur ti ki mundu me realizu çto borxhe ndaj vllaut tan musliman, ki me kon tamamile vlla, ki me kon tamamile ajo ndërtesë fort e cila nuk mund të preket prej errave të ndryshme dhe prej sulmeve të shumta. Kështu që me lejen e Allahut subhanahu wa taala, sikur që i ceka pak domethënë në fillim të hadithit, nuk janë punë të mëdha. Nuk janë punë të mëdha. Nuk janë punë të vështira, të rënda. S'mundet me thonë dikush se shumë hoxhëm ke ngarku. Ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se këtë fjalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shumë na ke ngarku me çdo. Shumë detyra të rënda. Nuk janë vallahi detyra të rënda. Hiç nuk janë, edhe ju pajtohuni se nuk janë detyra të rënda. Mirë, por rezultatet i kanë shumë të mëdha, pozitive. Pra detyra e parë çka ishte? Me i dhënë selam njerit muslimanit. Me i dhënë selam muslimanit, i cili selam është lutje për vllaun tan musliman. Është lutje. Çka do të thonë selam? Selam është një prej emrave të Allahut. Assalamu alayka, kur i thua assalamu alaykum, do të thonë Allahu qoftë me ty. Kjo është sipas një kuptimi. Kuptimi tjetër, fjala selam është prej fjalës selame, që do të thonë shpëtim. Shpëtimi i Allahut qoftë me ty. Mbrojtja e Allahut qoftë me ty. Ti kur e jep selamin, bën një jetë se i të bë dua për vllaun tan. E kur të bësh ti dua për vllaun tan musliman, kush bën dua për ty? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kur dikush bën dua për vllaun e tij musliman, për të bëjnë dua dy melaqe. Do thonë ti gjunaqar, ti kur kush hiqi, bën dua për një vëlla musliman. Dua jote a pranohet as pranohet, ni Allah e di. Ti e ki me gjithë zemër kryesorja. E për ty kush bën dua, bëjnë me laç, të pagabueshme, pa asnjë gjuna, bëjnë dua për ty. Këshire domethënë, sevapi i madh që ka me dhonën selamin. Me fillu selamin, i pari me dhon selamin pas ka vlerë të madhe, edhe kjo është sunnet, nuk është vajxhib. Mirë, por nëse dikush ty t'jep selam, ti e ki vajxhib me ia kthi. Nëse një musliman ty t'jep selam, ai e filloi selamin, ai për me fillu e kishte sunnet, e pëlqyeshme, mirë, po ti me ia kthi e ki vajxhib, e kije pra patjetër me ia kthi. Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an: "Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha." E kur t'ju përshëndesë juve dikush, ju kthejani edhe më mirë ose kthejani çfarë se ju ka thonë. Çka do të thonë kthejani më mirë? Nëse ai thotë selamu aleikum, ti thua selamu aleikum wa aleikum salam wa rahmatullah. Nëse ai thotë selamu aleikum wa rahmatullah, ti thua aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nëse ai thotë deri te wa barakatuh, edhe ty deri te barakatuhu, sepse nuk ka selam më të gjatë se sa kaq. Megjithse ka disa ulemave të cilët thonë se mundesh me shtuar me thonë wa maghfiratuhu wa rahmatuhu, e kështu me radhë, me thonë gjithçka që din prej duave. E tjetra thotë, ose i ja ktheni selamin më mirë, ose i ja ktheni aq sa ju ka thonë. Nëse ju ka thonë selamu aleikum, minimumin që dush me ja kthi është wa aleikum selam. Nëse thotë selamu aleikum wa rahmatullah, minimumi që dush me ja kthi është aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh wa rahmatullah. Nëse thotë me barakatuhu, ja kthen me barakatuhu. Tham më e shkurta është, domethënë më e shkurta e selamit është assalamu aleikum. Jo sa. Jo selam. Po domethënë assalamu aleikum ose selam aleikum, domethënë në këtë formë. Kurse domethënë selam, domethënë nuk është përshëndetje sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu është një rregull që mësojmë nëpërmjet hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë: "Yujzi'u 'anil jama'ati idha marru an yusallima ahaduhum
wa yujzi'u 'anil jama'ati an yurda ahaduhum. Thot mjafton që për një grup të njerëzve kur kalojnë pranë dikujt, njëri prej tyre me dhon selam. Jetu hes me 4-5 shok. Edhe i shef disa vëllezër musliman, njëri prej juve 5-ve, nëse ju jep selam atyre mjafton. Gjithashtu mos e lëni me shishe. Gjithashtu, domethënë, nëse janë një grup muslimanësh, edhe ti u jep selam atyre, ti je vet ose ti je grup, njëri prej juve e jep selamin. Ata duhet me ta kthy krejt selamin? Nuk e kanë patjetër. Është farz kifaje me ta kthy selamin. Kush ta kthen, nuk është më rëndësi. Njëri me ta kthy selamin është në rregull. Pra, nëse hin tash në një mezhlis, hin, se për shembull tash dikush këtu në ders. Megjithëse, domethënë s'ka nevojë me dhon selam në këtë rast, sepse jemi të mojt ligjërat, por nëse e jep selam, ja kthen ligjëruesi, ja kthen selamin. Nëse vërejnë dikush, nëse ligjëruesi nuk e dëgjon se ka dhënë selam, atëherë dikush ja kthen selamin që e ka dëgju dhe kryhet. Mirë, po krejt tash më ja kthej selamin atij, edhe më çu më mor ngrik bile, sikur ndodh na për do derse, domethënë ajo nuk bën se prishet dersi. Gjithashtu, kur të him në ndonjë mezhlis, kur të him në ndonjë ndej, që është ndej e hapur, nuk ka ligjërat, nuk ka diçka tjetër, domethënë shkojmë atje e japim selamin në fillim të ndejës. Sikur se e jep në fillim të ndejës, ashtu edhe në fund të ndejës duhet me dhënë selam duke dalë. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, hyrja në atë mezhlis nuk ka më shumë peshë se sa dalja për atij mezhlisi. Se është kish kuptim në për disa vende kur takohen hin mezhlis, hin ajo ndej i jep selam, ndërsa kur del nuk i jep selam. Kjo është gabim. Duhet domethënë sikur se kur takohesh, ashtu edhe kur ndahesh me dhon selam. Gjithashtu prej rregullave të selamit është se i vogli, i riu i jep selam më të madhit, më të vjetrit. I riu i jep selam më të vjetrit ose i vogli, ai që ec i jep selam atij që është ndejt. Jemi të ndejt, dikush është ec, ai ka për borxh më së pari me dhon selam, po ti nëse i jep nuk i bë gabim. Gjithashtu pakica i jep shumicës selam. Nëse janë të kalu 3 veta, pranë 10 vetëve, pranë 5 vetëve, janë më shumë, këta është më mirë, këta më ja fillue me selam, se sa dikush tjetër. Gjithashtu, ai që është i hipur, duhet me dhon selam atij që është, domethënë në kam. Nëse je me kerr, je me magar, je me diçka tjetër, kur të kalosh pranë dikujt që është në kam, ti duhesh me dhon selam ti, i cili je me, domethënë, mjet transporti, çka do qoftë ai. Mirë po tash. Është edhe një porosie pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot la tabda'u al-yahuda wan-nasara bis-salam. Mos filloni, domethënë mos ja nisni ju me i përshëndet jehudit edhe krishterët me selam. Nëse nuk po fillojnë. Po nëse ata na japin selam, që ka qef të bëjsh dua edhe për ata. Ti thuaj shpëtimi i Allahut qoftë me ti. Kamera, çështu kanë kaluar edhe jehudit, domethënë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me dëshirë thot, na jehudi, ama kena qef edhe ke pejgamber në të bëjë dua për neve. Edhe pse sina ti besu. Kishin dëshirë me dëgju duan e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se kur t'ia kthej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wa alaikumus salam, po Allahu qoftë me juve, duke ju mbrojt juve, shpëtimi Allahu qoftë me juve, kjo është fjalë e madhe, pikujt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe në këtë rast pikojës kujt besimtarve. E nëse ata na japin selam, na thonë selamu aleikum wa rahmatullah wa barakatuhu, ose vetë selamu aleikum, ne duhet me u akthi atyre wa aleikum. Pa ju thonë selam ose rahmatullah ose barakatuhu. Po i thojmë veç wa aleikum, që do me thonë edhe juve. Edhe juve. Atë që do me thonë u ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atyre. Duhet me di se selami është përshëndetje e besimtarve, është dua e bukur, është dua shumë e lehtë, është dua që edhe fëmia e mëson shumë kollaj, është dua e cila nuk zaventësohet me asnjë, është përshëndetje e cila nuk zaventësohet me asnjë përshëndetje tjetër. Është përshëndetje e xhenetlive. Me këtë përshëndetje kemi mu përshëndet edhe në xhenet inshallah taala, Allahu na bëf për tyre. Allahu thot në Kur'an tahiyyatuhum fiha salam. Përshëndetja e besimtarëve në xhenet është selam. Është selami. Pra me selam kena u përshëndet. E po tash të ngjatë jeta, mirëmëngjesi, mirëmbrëma, krejt këto,
Këto nuk mund kur me zavendësue ose tunge, domethënë ku e di hellohet në të lifarsende, këto nuk mund ta zavendësojnë kur selamin. Mirë po, pas selamit a bën me I përdor këtë fjalë? Bën. Nuk prish mu. Një herë fillon me selam, pastaj I thuaj mirëmëngjes ose mirëmbrëma ose mirëdita ose çka do që në përshëndetja është e juaj, mirë po pa shkel ndonjë prej domethënë dispozitave fetare. Që kush e di unë, ka aty lifar përshëndetje, ka diçka domethënë që mund të bie ndesh me dispozitat islame. Gjithashtu ne duhet me mundue, duke mos e nënshmu këtë aspekt, me e përhap sa më shumë selamin. Me e përhap sa më shumë selamin. Me u a thonë njerëzve të gjithve që e dim se deklarohet si musliman, që e dim se I ka thonë vetës musliman, duhesh me e përhap non stop, I vogël, I madh, domethënë I njeh, nuk e njeh. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, për shenjave të kiametit ka me kon që njerëzit, besimtarët kanë më dhënë selam veç ative që I njohin. Dhe shef në xhami edhe nuk jep selam. Nuk është mirë. Nuk ka mirë, duhesh me dhënë selam të gjithëve, sepse kështu shtohet dashuria mes njëri tjetrit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, la tadkhulul jannata hatta tu'minu. S'keni me mujt me hinë xhenet pa qenë besimtar, pa qenë mu'mina. Thot wala tu'minu hatta tahabbu. Edhe s'keni me mujt me qenë besimtar të mirë, përderisa nuk duheni me njëri tjetrin. Përderisa ta doni njëri tjetrin. Ala adullukum ala shay'in in fa'altumuhu tahabbtum. A doni me ju tregu diçka të cilën po e bënët, keni me e dash njëri tjetrin? Afshu salama bainakum. Përhapeni selamin mes jush. Edhe kjo është dashurim. Kjo ishte haku I parë ndaj muslimanit. Haku I dytë ndaj muslimanit është përgjigjja e ftesës. Kur muslimani domethënë ka raste gëzimi, ka raste domethënë të martesës, të fejesës, të ndonjë domethënë mezhlisi, e ka kry shkollën, e ka marr lejen, ku e diunë për shembull, ka bë çfarë do të mirë që përjeton, ka dëshirë ta ndajë së bashku me dashamirët e vet. Ka dëshirë domethënë ta shprehë gëzimin e vet me shokët e vet, me vllaznitë e vet, me familjen e vet, me të afërmit e vet. Edhe të thret. Eja se jam të bën një gosti, ordno hajde bojrum. E tash ti e ki për borç me ja kthi përgjigjen, me shku. Me shku në atë ndej, me shku në atë gosti, përveç nëse në atë gosti ka diçka që në përkëmb ligjin dhe fjalët e Allahut subhanahu wa taala. Sikurse, nëse në atë mezhlis ka të përzier burra e gra, nëse në atë mezhlis ka alkool, nëse në atë mezhlis ka fyerje, në atë mezhlis domethënë ka sende që bindesh me dinin e Allahut subhanahu wa taala, atëherë nuk I përgjigjesh, nuk I përgjigjesh. E tash astaghfirullah. Kush e ka bllokuar rrugën, lutem kërën e çfarë kërën, ne të kallzojnë çfarë kërë dhe Hashtë, sa kera dullet? Astaghfirullahin Allah. Nej, se përgjigja ndaj ftesave është vajib në përgjithësi, mirë po ulemat kanë folë rreth kësaj se njeriu e ka pak zor me ju përgjigj çdo ftese. Tash secili njeri thot hajde ndalemi pak, shkojmë te McDonald's, ti më një herë, është e ki vajib, mos më shku bën haram? Jo. Ulemat kanë thonë përgjigja e ftesës së darsmës është vajib. Nëse nuk shkon pa arsye, ke bë haram. Kurse ftesa tjera është e pëlqyeshme. Është e pëlqyeshme me ju përgjigj edhe ki sevap. Mirë, por nëse nuk shkon nuk ki gjuna. Nëse nuk shkon nuk ki gjuna. Dhe kjo alhamdulillah është një rahmet, se para mendoj me pas qenë vajib me ju përgjigj të gjitha ftesave, njeriu nuk I mbetet kohë, domethënë një herë me ëngël, domethënë me shtëpis, domethënë buk. Për atë se për darsmë me ju përgjigje është vajib, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idha du'iya ahadukum ila walimatin falyatiha. Nëse dikush prej juve thirret në dasëm, le të përgjigjet. Domethënë e ka përcaktuar dasmën. Kjo ishte haku I dytë. A janë trona selami? Një. E dyta me ju përgjigj ftesës së dasmës? A janë trona? Jo, nuk janë. A rezultatet çka thamë I kanë shumë të mëdha.
haku i tretë ndaj muslimanit është këshilla, dashamirësia ndaj muslimanit. Kur themi me këshillu, me qenë dashamir ndaj një muslimanit, kjo do me thonë mja dash të mirën atij. E para, kur t'i japësh mendimin, kur t'i japësh këshillën, mi dhon këshill të pjekur. Jo vetëm me shikuar me i dhon përgjigje. Jo vetëm me shikuar me ia dhon një udhëzim, një nasihat. Por me ia dhon atë këshill të pjekur, me ia thon atë që ia thot me ia thon qartë. Jo me fol muhabet në përgjithësi. Valla mirë është kështu ose mirë kështu. Në fund, nëse ti fol 10-15 minuta, në fund dush me ia përmbledh. Edhe mi thon shkurt mendimin tënd lidhur me meselen për cilën të ka pyet. Të ka thonë, kam problem me djalin, kështu, tash ti i fol në përgjithësi. Mirë, por në fund dush me shkurtu meselen, me 2-3 fjali me i thonë që kjo është mendimi jem. Kështu dush me bo. Kështu nëse e kryin, ti faktikisht e ke dhonë këshillën. A nëse veç ban muhabet, do më thonë, kallzova unë një farë derë si këshimenja, ajo nuk është kurgjohë, sepse njëri është në halë. Ajo është du të kërku këshilla, i së shtu të thonë kallzom ders. A du të kërku konkretisht udhëzime se si mja veprua. Edhe normalisht të mos e tradhtoje. Kjo është shumë me rëndësi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë el mustasharu mu'taman. Ka thonën ai prej cilit kërkohet këshilla është në besë. Ai ty të ka besu, për çfarë është ty ta bëj pyetjen? E ti nuk guxon, sikurse kam dëgjuar një rast të vërtet, kjo bëhet me ata që shtypin libra. Edhe njëri që ka pas përvojë që shtyp libra, tash ka dalë dikush i ri, po don edhe ki me shtyp libra. Edhe dihet, të shqiptarët kur t'ja nish me shtyp libra, mos gabon me shtyp më shumë se 1000 kopje, se nuk shiten edhe bllokohesh ti për sa herë. E shkon ki i riu te ki vjetri, edhe e pyet, çka po thube, çish më apo? E ki tash e tradhon. Ki domodin thot do ta mbyllë, se tutit nesër pi konkurrencës. Po ti çka bën thot? E merr këtë libër, thot se kanë shumë libër interesant, 5000 kopje bën. Edhe e bën 5000 kopje, edhe mo kur asnjë libër tjetër se më boton. Pse se çati kapitullon. E njeri që kërkon këshill, duhet me qenë i sinqert ndaj tij. Duhet me dhon me sinqeritet, jo me tradhtu njeriu. Se ai kur të ka pyet, të ka besu. Ka mendim shumë të mirë për ty, për çfarë të ka pyet? A nuk të ka pyetën ti domethënë tash tish në lojë edhe të luajsh me të. Gjithashtu, kur dikush kërkon prej neve këshill, e kemi vajxhib me ia kthy. E kemi vajxhib me u përgjigj këshillën atë kërkesës së tij. Por me kusht që nëse kemi njohuri për atë mesele, me kusht që nëse dim dhe kemi aftësi për t'i dhënë ndonjë këshill. A nëse nuk kemi aftësi, dhe tash vend dikush na pyet, ai ka menduar që ne kemi aftësi. Edhe ka ardhur na ka pyet. E na tash pimarrës, na vjen marrë mi thon se di, s'di çka më thon, ja jep një nasihat katastrofë, edhe ati prishen punë dhe më thonë temel. E ti që bërë atërë? Ja, kur nuk e din, dush me thonë nuk e di, dhe jo me u përgjigj. Jo me thonë, valla, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, e ki vajxhib me dhonën këshillën, kur dikush kërkon këshill. Po, e ki vajxhib me dhonën këshillën, kur dikush kërkon këshill, me kusht nëse ke dije për atë mesele, dhe jo e kundërta. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se duhet me i këshillu, kur në hadithin që ka thonë e dinun nasiha, feja është këshill, ka thonë gjithashtu feja është këshill li a'ammatil muslimine wa a'immatihim. Është feja këshill për të gjithë muslimanët dhe për përgjegjesit e muslimanëve, për imamat e muslimanëve, për kryetarët e muslimanëve. Çka do të thonë kjo? Ulemat e kanë komentuar kështu. Dashamirësia, do të thonë ndaj përgjegjësve, e këtu hyn edhe dietarët, edhe hoxhallarët, dashamirësia ose nasihati ndaj hoxhallarëve, çish bëhet? Bëhet më së pari duke i u bind atyre, duke i dëgjuar ata. Çka thoj? Kjo nasihat. Çish bëhet nasihat? E shohim tash në fund e shpjegoj. Do të thonë me dëgju hoxhën që ka me bën nasihat hoxhën, ose kryetarin e muslimanëve, kryetarin e xhamisë e kështu me radhë. Me ndihmu e hoxhën ose kryetarin në hak, kur punon me hak, me ndihmu.
me i kry detyrat të cilat i jep, me i kry me përgjegjësi, edhe me i kry me sinqeritet, me i dhën gajret, me i inkuraju kur ata janë të bo hajr, me i inkuraju, çdo herë me i dhën mirë që këtë duhet me e bo. Kjo është tjetër, domethënë gjithashtu çdo herë që është ndonjë pikë kur hoxha mundet me bo hajr, më ja përkujtu. Nëse hoxha edhe te filani për shembull duhet me shku me e bon nasihat, çështu, mirë, po çdo herë kjo me qenë me sinqeritet. E thash, me dëgju hoxhën, me i ndihmu hoxhës. Qysh kjo qenë ka nasihat për hoxhën edhe për kryetarin? Është nasihat, e di pse? Sepse kur hoxha apo kryetari e shef se ti je duke e ndihmu, atëra ai thot, kjo me siguri po ndodh për shkak dashurisë të madhe që ai e ka ndaj dinit islam, ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo automatikisht ka me e prek hoxhën, ka me e prek kryetarin, nëse ka sadopak iman tek ai, dhe ka me punu sipas kësaj. Çdo herë që shejtani i afrohet hoxhës apo kryetarit, kujdo kohë tjetër, për ta deviju, veç kur ta shohë rastin, sa vet janë të e dëgju, sa vet janë të të respektu, sa vet janë të të i marrë llafët, sa vet janë të ardhur me të pyet, sa vet po t'i dëgjojnë çdo urdhë që po e thot, ka dalë be, marrë duhet me të ardhur, çetu. Domethënë vet, kjo është nasihat shumë i madh ndaj hoxhës. E dashamirësia dhe nasihati ndaj popullit çish është? Duke e përkujtu personin që bjen haram, duke e udhëzu personin që devion, dhe duke e mësu atë që është ignorant për ndonjë mesele. Mirë po, këshilla ndaj njerëzve patjetër duhet me pas, edhe pse kjo meriton me kon ders në veti, këshilla ndaj njerëzve kur ta këshillosh dikën, kur t'ia tërheqësh vërejtën dikujt, duhet patjetër disa kushte me i plotësu. E para, atë këshill, atë vërejtje më ia dhon privat. Se kur t'i jep këshillën privat, kjo kallzon se ti e do. Kur ja jep këshillën para të gjithëve, kjo kallzon se ti do me bë skandal, kjo kallzon se ti e ke qëllimin aty me marr ftyrën, jo me largu një të keqe nga ai. E dyta, edhe pse jem privat, duhet më ia thon me butësi. Duhet më ia thon me dashuri. Me e pa i pi mohabetit tënd, se ti këtë që jetë ja thon, jetë ja thon pse e do. Më ia thonën se ti të dhimbet, më ia thon me dëmshuri. Kur ti e fol atij, domethënë ai thot, habite subhanallahu, pse unë çat shumë ju dhimbet këtij? Apo ti dush më ia dhon këtë përshtypje? Jo më ia dhon përshtypje se ti je komandant, se ti je gjykatës, se ti je ai meleku i xhehenemit i cili e bë hazër tash në xhehenem. Mos më i lëng kësaj përshtypje. Po, me butësi, me dashuri, me dhëmshuri, me urtësi. Me urtësi. Për shembull, konkretisht, domethënë, nëse dikush ka problem me muzikën, është i dehur mas muzikës, po në anën tjetër edhe namazin nuk e fal. E ti shkon me e bë nasihat për muzikën, kurse ai alo namazin nuk e kryen me rregull? Nuk. Ose shkon i fol njëri për namazin me xhamat, ai xhumon nuk den me fal. Domthon kjo urtësia. Këtu shifet urtësia atij i cili don hajrin edhe don të mirën. Edhe gjithashtu me metodë të përshtatshme. Me metodë të përshtatshme. Varet një personit i duhet veç me fjalë të ulemave. Dikujt i merr nasihatin veç pi gruas. Ka edhe. Dikush tjetër e merr nasihatin veç pi shokit. Duhesh me ia gjet metodën e përshtatshme. Pse? Se qëllimi jot është me hekat keqe. Qëllimi jot është me shtin të mirë, nuk është qëllimi çish mrrin aty. Veç le të jetë metodë lejume. Veç le të jetë metodë lejume. S'është më rëndësi pse unë jam ai që po e marr sevapin. Elhamdulillah, veç që e ke pas gajlen, ti e ki sevapin. Veç gajlen që ja ke majtën, e ke organizu punën, tak, ty ta merr llafin ti shko thuj. Se unë e kam pa, e di që mus ma merr. Se unë çashtu e kam metodën ose diçka tjetër, e çon filanin se këtij merr llafin, e inshallah edhe ti ki sevapin njëjtë sikurse ai i pari. Gjithashtu domethënën haku i katërt, kjo ishte pra e treta, këshilla. E katërta është kur besimtari muslimani të shtin, domethënë me i thon yerhamukallah. Kur thot ai elhamdulillah, ti i thua yerhamukallah, Allahu të mëshiroft, e ai pastaj duhet me ta kthy yahdikumullah wa yuslih balakum, Allahu ju udhëzoft edhe ju përmirësoft gjendjen. Urtësia, domethënë pse kjo ka ndodhur? Se domethënë kur njeriu të shtin,
Është domethënë diçka që i bllokohet, tregojnë në mjekësi, unë nuk e di a e kam kuptuar komplet mirë, po e di se është diçka shumë e rrezikshme që ka mundësi njeriu mu paralizu në tru nëse nuk të shtin. E në momentin që të shtin, ai shpëton nga një fatkeqësi shumë e madhe. E në këtë rast ai thot elhamdulillah, që Allah më shpëtove nga kjo e keqe. Elhamdulillah, o Allah që më mundsove me u zbraz nga kjo e keqe. Se kjo do të më kishte lënë pasoja ndoshta në tru. Këta na i ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Tash e kanë zbulu, shiqur që e kanë zbulu, ala më shumë na bindin në këtë fe. Mirë po, ne këtë vazhdimisht e kemi praktikuar si sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kur ai thot elhamdulillah, atëherë ne do të thonë bashkëjetojmë me të. Edhe mi i thonë se po edhe unë e di se ki hek shumë. Është një problem kjo të shtimja. Atëherë po thonë Allahu të mëshiroft, yerhamuk Allah. Atëherë ai ta kthen yahdikumullahu yuslih balakum. Tu bo dua për njëri tjetrin? Po ashtu dashuria, gjithsesi se shtohet dashuria edhe shtohet vllazëria. Kjo ishte domethënë e katërta, gjithashtu jo e zorshme apo. E pesta, haku i pestë ose e drejta e pestë e muslimanit është me vizituar të sëmurin. Me vizitu kur besimtari sëmuret. Kjo është një prej të drejtave më të mëdha të besimtarit. E që kjo, vllazëri, edhe kjo nuk është e rëndë, mirë po koha e sodit, aq është bë dinamike, aq është bë domethënë e zorshme, saqë subhanallahu, kjo është bë një gjë thutëse e humbur. Thuajse nuk gjendet. Po folet e trita apo të plesht i rrin domethënë kësaj pune janë të kujdesshëm. Smuret në një dashamir, në një akrabat, në një shok, me njerëz shkojnë e bën ziaret. Trit që tu janë zero. Le të falen me tekbire, le të lexojnë ka 5 hat me domethënë mujt. Në çeket mesele, trit domethënë janë shumë të këqija bën. Se kur nuk i kujtohet me shku me vizituar të sëmurin. I sëmuri vllazni, çdo ditë domethënë e shef veten fizikisht është i dopt. Në anën tjetër e shef se s'është ardhur kush me vizitu. Kjo ata e dobëson hala më shumë. Thot subhanallahu, Allahi më la pa shëndet. S'po ka kush me bë muhabet. S'po ka kush me më dhon gajret. S'po ka kush me më buzëqesh. Jo, mi qu banana e borovnica, ai nuk mërzitet shumë për ata. Ai ka nevojë domethënë me ardh dikush atje, me ka për dorë, mi thon Allahu të shëroft, mi apo duan që na i ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që është Allahumma rabban nas adhhib al-ba's washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Nëse nuk e mban mend çështo, s'paku thuja me fjalët e tua, kur e kap domethënë për dorë ose diçka, thua o Allah, ti që je Zoti i njerëzve, largoja këtë keqe. Shëroja sepse ti je shëruesi. Shëroja me një shërim pas të cilës nuk i milon asnjë trag, nuk i milon asnjë gjurmë pas kësaj lloji sëmundje. Pastaj jepi gajret. Jo më thon, ç't pas ke bë, kanë zvert, kanë bë, se ka edhe këto njerëz, domethënë që në vend se me shku për gajret, ai shkon domethënë edhe e mërzit më shumë. A u krye operacioni? Po u krye operacioni. Veç rrezik ruaj se pak me livrit mundet me dal shpirti, këto nuk janë fjalë të muslimanëve. Sa ti këto puni ka dikush tjetër, ose i ka domethënë ato teknikë ose me motra medicinale, ose i ka anëtarët e familjes. Ti je veç një vizitor. Ki ardhur pak 5 minuta, më s'ka zot ders tash këtu. Ti krye punën tënde, që ke ardhur veç me i dhon kurajo, me i dhon atij domethënë një vullnet për jetë, me i ka thënë se s'ka përfunduar jeta. S'ka përfundu kjo botë, s'ka përfundu të mirat, ende ekzistojnë të mira. Funit, domethënë edhe nëse shihen alametet qarta të vdekjes, i thua Allah inshallah në xhennet na takon, ti po shkon para neve, na kena me ardh mas tije inshallah teala, e kështu me radhë. Kryesorja mos me ndje se ai është kurkushi e ti që ke shnet, domethënë i je kush e di kushi. Edhe normalisht, sikur se dihet, vizitat nuk duhet me qenë të gjata, sepse ai megjithëse mërzitet për njerëz, pastaj nëse rrin njerëzit shumë, ai mërzitet edhe prej njerëzve pastaj. Edhe haku i fundit ndaj muslimanit është përcjellja e xhenazës. Përcjellja e xhenazës. Kur njeriu më po niset për në ahiret. Ka fitu çka ka fitu, ka marr çka ka marr, çato i ka me veti. Tashmë u pren punët e tij. Nuk mundet më me fitu se vape, nuk mundet dikush me i bë hedije se vape, nuk mundet më kurkush kur gjë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Idha mata ibnu Adama inqata'a minhu 'amaluhu illa min thalath."
kur vdese biri i Ademit, i ndërpritën më krejt se vapët, përveç se prej 3 rrugëve. Ka thonë sadakatun xharie, sadakar jedhse, nëse ka ndërtu një xhami, nëse ka hap një xhami, është bë sebeb mu hap një xhami në një vend ku s'ka pas, ose thjesht në një vend, domethënë ku ka pas, po ka ndërtu një xhami 3, ka ndërtu një rrugë, ka ndërtu një çeshme, çka do të thotë domethënë një punë të hajrit, të cilën vazhdimisht njerëzit e shfryzojnë për të mirë, dhe sadakaja këtij, edhe nëse ka vdek para 100 vjetëve, sevapët hala i shkojnë këtij, edhe nuk ndalen. Kjo është e para. E dyta, au ilmun yuntafa'u bih, ose kalon pas vete dije me të cilën njerëzit kanë dobi. Kalon dije me të cilën njerëzit kanë dobi. Ajo dija kryesore është më mësu dikujt një punë të hajrit të Islamit. Më mësu dikujt Kur'anin. Më mësu dikujt shahadetin. Më shpjegoj dikujt shahadetin. Më mësu dikujt namazin. Më shpjegoj rëndësinë e namazit. Ti nëse e bë sebeb për atë me u fal, me lezu Kur'an, e gjitha ti sevapët vazhdimisht kanë me të shku. Edhe e treta është e waladun salihun yad'u leh, ose kalon e vlad të hajrit i cili bën dua për prindin e vet pasi të vdes. Në këtë rast, domethënë, kur kjo është në këtë zor të madh, ju ka ndërprej sevapët. Ka nevojë për gjithçka. Qoftë edhe një dua jotja. Qoftë edhe një dua jotja. Një falje e xhenazës ndaj ti, kur ti apo xhenazën edhe në fund, domethënë pas tekbirit të tretë, ti bën duan e xhenazës, kush e din duhet me e thon, kush nuk e din duhet me e mësu. Jo, sikur çka thonë disa, kush nuk e din veç thot ja Rabbi, jo. Duhet me e mësu kush nuk e din. Se s'ban çdo herë të shështo, me thon njerëz me u lën rrugë dalje, edhe kur nuk e mëson kur kushi dua. A dua xhenazës për ditë na vdesin njerëzit, për ditë na vdesin familjarët, edhe ne nuk dim me thon duan, a nuk është turp? Duhet me mësue, na i ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ne duhet me mësu. E që këtë dua duhet me e bo. Duhet me e bo ati, e inshallah ai ka hajr prej kësaj duaje. Si inkurajim, si nxitje për t'ia fal xhenazën vllajt musliman dhe për ta përcjell xhenazën e tij, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Men shahida al-janaza falahu qirat." Kush domethënë është në një namaz të xhenazës, atij i takon sevapi sa një qirat. E kush wa men shahidaha hatta tudfana falahu qiratan. E kush rrin me xhenazën e përcjell xhenazën derisa të varroset, ai ka 2 qirat. Tash edhe ju e bëni pyetjen çish i kanë bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Wa mal qiratan, e çka janë këto 2 qirate? I ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mathalul jabalain al-azimain. Sa 2 kodra të mëdha, sevape. Do të thonë me afal diku xhenazën dhe me përcjell atë xhenazë, pas me sevape sa 2 kodra të mëdha. Ato kodra të mëdha me çka? A me ari, a me argjend, o veç me bari me kon, bollësht. Do të thonë e leje mo, do të thonë me ari apo me argjend, që zakonisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur jep këso lloj shembulla, ose ari ose argjend, por këtu nuk i ka përmend as ari as argjend. Po un po them edhe me bari në kofshin, do të thonë është sevap shumë i madh. Këto inshallah ishin ato këshilla. Unë tash për fond veç kisha dash kush po i përsërit. Shkurt. Kush ishin 6 edhe me çato po e përfundoj. Hajde orta. I parë. Po. E para selamin. Njoni, hajde kush i dit 6-tet? 4, 6-tet, ai dit 6. Hajde thuaj. Thuaj e para. Selamin. Po. Përgjigje po. Po. Ani edhe nëse janë po. Po. E 2 të fundit. Po edhe. Para xhenaz, edhe ismuni. Mirë, çashtu. Kush e di më rënd, çuçi tham. Hajde ti ke hifzim, hajde urna. Selamin. Po. Dyta ftesa. Po. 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 Para se me vdek.
Po. Që thotë, më thonë janë me të vërtet vepra të lehta, ndërsa kanë efektin e madh, rezultatin e madh. Inshallah na bën për atyre që kemi me i praktiku të sende, na bën për atyre që kemi me i përhap të sende, kemi mua mësu njerëzve, kemi mësu familjes, edhe inshallah Allah subhanahu wa taala na i fal ato që nuk mund t'i bëjnë, dhe elush Allah subhanahu wa taala gjithë ato të na falë gjitha gjunahet, ato që shihen dhe ato që nuk shihen, na bën për atyre që flasin hakin dhe punojnë sipas hakut, dhe elush Allahun të na regjistroje në regjistrin e atyre të cilët i fal në çdo natë të Ramazanit. Allahumma amin. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. سكانها أهل القيام مع الصيام وطيب الكلمات والإحسان